Rreth 2200 fermer në peshin përfitojnë nga skema mbështetëse nga qeveria shqiptare për të marrë naftë Falas. Ajo do të shpërndahet nëpërmjet kartave individuale të fermerëve pas aplikimit online në e-Albania. Si edhe këta të fundit mund t'i drejtohen agropikës që ndodhet në çdo drejtori bujqësie. Të shumtë janë fermerët që janë paraqitur pranë zyrave të bujqësisë për të përfituar, ndërsa shprehen se është një ndihmë e konsiderueshme për ta, pasi në këtë mënyrë reduktojnë edhe shpenzimet. E hapë kjo nafta, se na jep një lehtësim. Nëse na jep lehtësimin, neve sikur kënaqemi çikës. Po mirë, po si me marrë ta jepaj Falas, si me ta marrë me le qeka i loj? Si e shikojmë, shikojmë shumë mirë nga kjo rejete për napës. Ma një ndinë që jetë e fshatarit, jo se zgjithë përfundimisht problemet tona, sepse ne kemi nevoja për më shumë, por kjo ndimon. A, 2-3 vjetë ka fillu, dhe ne jemi, dhe në diku jemi të knajhë. Me anë të skemës kombëtare, qeveria këtë vit ka vënë në dispozicion të fermerëve 3.3 miliard lek fond për 9 masat e bujqësisë dhe blegtorisë. Por nga kjo shumë, 1.4 miliard lek do të shkojnë për skemën e naftës Falas, por ndryshe nga dy vitet e kaluara, kësaj herë, naftën pa taksa do ta marrin të gjithë ata fermerë që zotërojnë mbi 1000 hektar tokë të punuar.